Çitülüşkem. Çit. Da kurar dufta çukal în Kosovë. Ona. Çüşünişe se ti ke pastrau. Çüşünişe, çüşünişe çüşümet. U pse kryçi si si pulas as pa msheha. Ja çüşümni, çüşbemet unë çiksha hunger. Çiksha hunger. I shola më spres, i shola më spres. Që është pe luftë dhe se të përë i thuje një farë katunit tërdefc. Tërdefc la disë në në qumë për glagefc, që të ishë në tërë. Sa, daj mi marka, daj mi marka i, daj mi zlatka. Thash, unë drejt më alë shesh dhe ti që të thash nejma, aty asë një s'kam. Tha, laje, laje. S'kam di gjove që kërë u para o gërë, gjoki, për hune për gjoj, gjoki që i kam kako për dhe, no, ne, sa naune, naune. Shëta, sa kjo, shëta, sa prekaz. Shëta, sa prekaz. Sa shë prekaz, ja. S'kam që me thonë, sa shë prekaz e prekozit. Sa te, atje nalë sa shpijat të shkylla, a zembejta, sa i kiri shpijat. Sa shë prekozit janë, sa shë se jam paluj me men, që më urë shkollë, dërë më një qiti për pora dhe këtu. Sa shë pëtutna, për s'kam që me bon, edhe jena i të qashtu. Veç për këto teme që në ku për pora, tani në qeke boba, apë dërë nish, apë dërë kryshe vac, apë dërë përzëra vac, në qeke boba në ren, në ljubë ke migja me në po, në i vetë vëgël me në po atje. Kush ka shumë atje, në në zonë shivli herë. Ro, shije, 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 shije. Tha, për qka i një orda i sërbesht? Boba, këta tha e dëthvija lisë. Tha, a vërtet mija lisë, tha thmija lisë janë. Tha thmija lisë, hinë më atë. E po, tha, kërë e rëmë kona i koridori, lëngë, i nishit, e hekra, jenë kohë veç me hekra, kërë po vjenë, aj, mija jenë ka dojë shmi ke mejtë, hekrat, kam, dur, në bonë qështu neve, mundë atë i gjollit, mishë, tha, a, boba, tha, ko, kur djetë, tha, ko, mi mojtë, tonëve mirë, tha, shani, ani, një të të shkohë rejti, dë shkikne e këneta, janë se në pëkojnë. Edha ta shkitë janë se në pëkojnë. Qaj kik ta tha thmikan, thmita, që ka është vëgjë, ta që ka është vëgjë. Kër hi një të të tha, pëse ke lonë me po, tha këta thmin, kë, tha. Vërgësi, pëse ja ke lonë, tha me po. Tha, mo, bre, se gjëna, tha, se gjëna. E di shumë na që i falkajshë sërbisht, da jamashëm. Tha, gjëna. Sa hadet bobës të, hadet të dlejt sa të thmi të labër. Dullëm në pe aty, taj betaj vijgja të rakëshy, neve qështu, me gjithë që ato tradishevës dhe të bajtës. Sa, kur hinë, tha, qëre plak bobës të, tha, përshë që të dru, që ka janë qëtu, tha, që të kari dërë, tha, që janë, me rritha dhe sakicën, për ta bishkur të që të dru, tha, krejt të ki me shkurtu, ka me t'lonë, tha një sahat, mi alo, tha thmi, mi po, tha i bërgjësi. S'kishe qorë, e i murë boba jemë, si prej ka e sa kishë, si së du kujtyhet. Tha shë, o bob, që na pët një mëjna me sa kyllit, me t'i bojt t'i dru, tha shë zërë, ham ki me i shkurtu, ham ki me i bojt. Kur du një tjetër, tha, bëzhi, murë, bëzhi, tha ati. Tha shë, jo, jo, bëzhi, jo, tha shë dhe këto e kom, bobën e këto e kom. Bëshë, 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 në shriti, mu dhe djollin e mishë, në qiti, sta që atje. Një tjetër tha, pëse? Lej, tha, dhe të rinjë se të tërë, në roke, shi, si zëtë që këllë shru vetë. Boba jemë, sa kishë që atje dru, krejtë që avkonë, i ka shkurtu, atër tha, hajde, hini, tha, që të ashtë një urë, këni veneta të boba, me po bobel. Hinëm na, e nejtu ma të, e unë O, bro, këtë likë pështon të lyë që ka jeme, me dësha dë bëk, ja me dësha dë ujë, me pivesh me tërë fytit, se me madha u kretë gjenë. E nejtëm qa, nejtëm dullëm na me bobën edhe, tramvoja të tërkona tjenë, tramvoja ju theshin me na që dhe të treni. Erdhëm për shpije, hipëm tramvoj, hipëm tren, tani dullëm të zveçoni unalë këtë treni, dullëm atje. Erdhëm për shpije, kur erdhëm, ko për delgruje vetë, dhe e potë bocin, thash për lamëri dodaroz, thash e pomë, që shishe i dodë, thash vëlloj dodaroz, mirish, mirish, po kojti për njeve, u më zhëtë edhe na, thash e lajtëm të kojtë, thash mos vjena me shku me po, tha jela, gjithë keni me shku me po, po grunë nuk e loshin me shku me po,
A nauna në lëpka, i migja nauna në vetë, e lëpka të ke bim nana në plok. Luk shkëthe, ke me i po shkit, që ma kanë sulmu shpi në djelve, e une të ke me hijat, ke me i po shkit, kurre për këtë jetë. Une nuk jem të ke me shku atje me po. Nash të ke edhe në mdek djali, me mal temin edhe me mal tina, se nuk shkëjnë me hip të ke në kërë me shkije, me shku nishën e me po djalin temë.